Kuvendi do të zhvilloj seancën e radhës sot pasdite në orën 17, e lajmëruar kjo nga kryetaria Lindita Nikolla, ndërkohë që paralelisht me të pritet të mbahet edhe protesta e lajmëruar nga Komisioni i Rithemelimit në Partinë Demokratike. Komisioni i Rithemelimit e njoftoi protestën për në orën 16:30 dhe me arsyetimin e dhënë, ata bëjnë me dije se përjashtimi i deputetëve të opozitës, mosngritja e komisioneve hetimore parlamentare, mosndryshimi i përbërjes së komisionit të posaçëm të reformës zgjedhore janë disa prej argumentave që pakica proteston. Prej disa muaj që Rithemelimi ka shkaktuar kaos në seancat plenare, por edhe në komisionet parlamentare, ndonse shumica prej tyre po zhvillohen online. Edhe këtë seancë të pasdites, Komisioni i Rithemelimit në Partinë Demokratike do të jetë pa drejtuesin ish kryeministin Sali Berisha, pasi ky i fundit ndodhet në arrest shtëpie me mbikëqyrje policore. Gjithashtu sekretariati i etikës pranë kuvendit të hënën e 29 janarit përjashtoi 19 deputetë të opozitës, pasi i bllokuan seancën plenare, si dhe punimet e Komisionit të Reformës Zgjedhore.